Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi bashkë në minutat e emisionit Horizont për të folur në lidhje me një temë mjaft interesante dhe mjaft të rëndësishme. Do të ndalemi pikërisht tek edukimi çelës i zhvillimit të komunitetit rom dhe egjiptian. Ka disa kohë faktikisht që ka nisur zbatimi i një projekti të ndërmarrë nga PNUD i cili përfshin edhe bashkinë e Durrësit për integrimin e shtresave të komunitetit rom dhe egjiptian. Për të folur në lidhje me këtë çështje, un kam të ftuar në panel zonjën Mirjeta Ramizi, menaxhere e projektit Fuqizimi Ekonomik dhe Social për Romët dhe Egjiptianët. Përshëndetje zonja Ramizi dhe mirë se keni ardhur. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Një tjetër e ftuar që do të flasi në lidhje me këtë temë do të jetë edhe zonja Manjola Veizi, drejtoreshe ekzekutive e Qendrës për të Drejtat e Grave Rome. Përshëndetje zonja Veizi. Faleminderit që keni ardhur. Faleminderit për ftesën. Të ftuar të tjerë sigurisht do të jenë edhe nxënës të edukimit part-time për të rritur. Kam kënaqësinë të prezantoj zotin Emiliano Elmazi. Emilian, përshëndetje. Përshëndetje. E ftuar do të jetë edhe Denada Kashta, e cila është nxënëse e edukimit part-time për të rritur. Përshëndetje zonja Denada, mirë se keni ardhur. Përshëndetje. Atëherë pyetja e parë është për ju zonja Mirjeta, kush është ndikimi që ka edukimi në përfshirjen sociale të romëve dhe egjiptianëve? Si që thash, të falenderoj edhe një herë përzemërsisht për ftesën edhe për mundësinë që i keni krijuar kësaj tematike kaq të rëndësishme në këtë emision sot. Unë jam menaxherja e projektit për fuqizimin ekonomik dhe social për romët dhe egjiptianët në Shqipëri. Është një projekt i financuar nga Bashkimi Evropian dhe që zbatohet nga PNUD ose Programi për Zhvillim i Kombeve të Bashkuara në bashkëpunim me Qeverinë e Shqipërisë, ku si ministri lider është Ministria e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale. Programin jemi duke zbatuar në 4 bashki në rang vendi, ku një nga bashkitë përfitues është dhe Bashkia e Durrësit, ndërkohë që jemi duke punuar dhe në Bashkinë e Shkodrës, të Tiranës dhe ato të Beratit. Në vija të përgjithshme, ne jemi duke punuar në 4 sektor prioritar, le të themi, që kanë të bëjnë në mënyrë të drejtë për drejtë me fushat dhe nevojat me cilat përballen komunitetet rome dhe egjiptiane në Shqipëri. Ku këtu mund të përfshim çështjet e punësimit, çështjet e nxitjes së sipërmarrjes dhe të zhvillimit të aktivitetit ekonomik vetë brenda komunitetit, përmirësimi i kushteve të jetesës, infrastrukturës, në vetëbanimet e komunitetit të rom dhe egjiptian, përmirësimi qasjes në shërbimet bazë, përfshirë këtu regjistrimin civil, aksesin në drejtësi, përmirësimi i kushteve dhe aksesit në shërbimet shëndetësore, strehime të tjera me radhë. Dhe ajo që bëjmë si pjesë e fundit e mbështetjes që ofrojmë qeverisë së Shqipërisë dhe pushtetit vendor në tërësi është asistenca teknike që ofrojmë në kuadër të zbatimit të dokumentit më të rëndësishëm politik që adreson nevojat e komunitetit rom dhe egjiptian në Shqipëri, që është plani kombëtar i veprimit për integrimin e romëve dhe egjiptianëve në Republikën e Shqipërisë dhe që përfshin një periudhë kohore nga viti 2016 deri në vitin 2020. Midis gjithë kësaj larmije, problematika është masash të cilat ne i zbatojmë si projekt, arsimi dhe edukimi është sektori kyç që në një farë mënyre krijon bazën e integrimit të antarëve të komunitetit të rom, jo vetëm në jetën shoqërore dhe atë sociale të në Shqipëri, le të themi, por edhe krijon atë bazën pastaj për të krijuar gjasat që një individ të ketë më shumë akses në shëndetësi, që një individ të ketë më shumë akses në shërbime publike të strehimit. Këtë gjithë përfshirës. Eksaktësisht. Pra, sa më nivel të lartë arsimor të ketë një individ, aq më të lehtë ka të gëzoj të drejtat që ai duhet të gëzonte në fakt nga shteti. Sepse aq më të lehtë ka që të di të ketë njohuri për këto të drejta dhe të gjejë mënyrën dhe të ngrejë zërin dhe t'i kërkojë që të ketë akses në këto shërbime publike dhe të drejta që duhet t'i ofrojë dhe t'i garantojë qeveria në tërësi. Por ndërkohë pasi një nevojë imediate nga ana e projektit dhe institucioneve përgjegjëse të cilat ne na ndihmojnë dhe që ne i ndihmojmë paralelisht punojmë duke ndihmuar njëri tjetrin, pra që të punojë edhe në fushën e arsimit të gjithë përfshirës, pasi
siç e përmenda dhe pak më herët që ne jemi duke punuar shumë fort me shërbimin kombëtar të punësimit nëpërmjet pilotimit të 5 skemave të nxitjes së punësimit që targetojnë drejt për drejt komunitetin rom dhe egjiptian. Individ rom dhe egjiptian mbështeten në partneritet me biznesin privat dhe me institucionet publike që të integrohen në vende të caktuara pune, në vende të reja pune ose në vende ekzistente pune. Projekti stimulon nëpërmjet subvencionimit të përqindjeve të caktuara të pagave të këtyre individëve si një mjet për të tërhequr sa më shumë biznesin dhe për ta bërë atë më të hapur kundrejt punësimit të individëve romë dhe egjiptian, se dihet që paragjykimi, diskriminimi ekzistojnë edhe në sektorin privat, le të themi në Shqipëri. Dhe ishte shumë e lehtë që të integrohen në vende vakante pune, qoftë në institucionet publike, qoftë në institucionet private, individ që kishin nivel të caktuar arsimor. Duke nisur qoftë nga përfundimi i arsimit të detyrueshëm dhe sigurisht gjathat e punësimit të rriteshin. Gradualisht, duke u rritur niveli arsimor, rriteshin gjithmonë më shumë gjathat e punësimit. Pra, dua të tregoj në mënyrë të thjeshtë nëpërmjet këtij shpjegimi që arsimi ka një korelacion të drejtë për drejtë me punësimin dhe me gjithë sektorët e tjerë, po veçanërisht me punësimin. Sa më i arsimuar të jesh, aq më shumë shanse ke që dëgjesh një mundësi punësimi, të integrohesh në tregun e punës. Ne, kur filluam zbatimin e këtij projekti në vitin 2016, nuk e lam vetëm në perceptime individuale, do me thënë këtë gjagjës e të kuptuarit dhe situatës, po bëm edhe një vlerësim, një analizë të situatës, kemi nxjerrë edhe një raport i cili është i ndarës në website-in e organizatës tonë, është publik tani më, dhe ai tregon në mënyrë ilustrative statistika që ekzistojnë për sa i përket aftësive që gëzon komuniteti rom, nivelit arsimor të tjerë dhe shkallës së punësimit. Dhe statistikat me të vërtet ishin jashtëzakonisht shumë të pesimiste, le të themi. Për shembull, 38% e individëve që përkasin komunitetin rom dhe egjiptian i mungonin aftësi të shkruarit dhe të lexuarit, ishin analfabet. I mungonin këto aftësi bazë të shkruarit dhe të lexuarit. Një realitet i hidhur, nëse mund ta quajmë të tillë. Sigurisht që 38% e komunitetit është një përqindje shumë e konsiderueshme, është duke u afruar drejt gjysmës pothuajse të komunitetit. Ishte një shifër shumë alarmante dhe që në një farë mënyrë na mobilizoi bashkë me partnerët tanë, me pushtetin vendor, me bashkinë e Durrësit, me organizatën partnere me cilën ne punojmë, Qendrën për të drejtat e gruas rome dhe me vetë komunitetit, që të fillonin dhe të punonin të hartonin një sër masash për të ndihmuar individët e komunitetit rome dhe egjiptian që të fitonin disa aftësi bazë të shkruarit të lexuarit, në mos pse jo të kryej mundësia për ata të cilët kishin mundësitë dhe kishin interes që të ndiqnin arsimin bazë me kohë të pjesshme part-time. Dhe kjo jo vetëm si qëllim në vetvete për të përmirësuar situatën e arsimit, por qëllimi final dhe pika fundore ku që synohet nëpërmjet këtij aktiviteti është që të përmirësohet situata e punësimit dhe gjenerimit të ardhave, të fuqizimit të vetë familjeve rome dhe egjiptiane. Sepse në qoftë se një individ nuk di të shkruajë, të lexojë, e ka shumë të vështirë që të gjejë një vend pune. Me pjesën më të madhe të individëve që kanë këtë profil nga komuniteti rom dhe egjiptian, përveç diskriminimit që vjen për shkak të etnisë dhe minoritetit, për fat të keq në shoqërinë shqiptare, edhe fakti që nuk dinë të shkruajnë dhe të lexojnë e bën shumë të vështirë që ata të preferohen dhe të merren në vende të caktuara pune. Edhe për punë që nuk kërkojnë ndonjë farë kualifikimi, siç është pastrimi apo në përfasoneri e tjerë dhatje, instruktorit i jep disa udhëzime bazike, të shkruash, të lexosh, merr, do presësh kaq gjatë, kaq centimetër këtë copë, do e vendosësh kaq të gjatë këtu për një hidraulik. Pra këto aftësi janë bazike, janë të domosdoshme. Sigurisht që vetë komuniteti në vetvete në program ka ardhur me shumë potencial, ka një angazhim, motivim, ka dëshirë për të punuar. Dhe vetë eksperienca jetësore kryesisht njeriu t'i jep disa aftësi që megjithëse nuk i ka mësuar në shkollë, por i ka mësuar nga jeta këto aftësi se si të bëj disa veprime matematikore. Dhe për këtë arsye filluam në bashkëpunim edhe me njësër institucionesh të përgjegjshme, si Naveta apo Iza, filluam të hartonim një kurrikul që ishte për një kurs, le të themi, të afat shkurtër 6 mujor,
Por aftësitë bazë të shkruarit lexuarit, pak njohuri mbi qytetarinë dhe diçka më shumë në rreth orientimit paraprofesional se si një individ ta ketë më të lehtë për të integruar në tregun e punës. Pra, hartuam një kurs. Gjithsej kanë 120 orë mësimore dhe që është në formatin e të mësuarit për të rriturit, të mësuarit gjatë gjithë jetës, lifelong learning, nuk e di nëse e keni dëgjuar ndonjëherë më parë si koncept, që individi nuk mëson vetëm kur është në shkollë dhe kur është i ri, por mëson gjatë gjithë jetës. Dhe në një format sa më të thjeshtë, sa më komod, që grupet caktuara të rriturish, jo vetëm rome dhe egjiptian, është një kurs që targeton gjithë popullatën që i mungojnë këto aftësitë të shkruarit të lexuar. Mund ta ndjekin atë nëpër qendra komunitare, patëm një bashkëpunim shumë të mirë me në rastin konkret me Bashkinë e Durrësit, që menjëherë u treguaja gatshme që të vinte në dispozicion qendrën komunitare aty në Nishtulla për ta filluar zbatimin aty ku edhe është numri më i lartë i antarëve të komunitetit rome, eksaktësisht. Eksaktësisht. Dhe këto grupe të vogla kanë filluar, janë ngritur si qeliza, jo vetëm në Durrës, por edhe në qytete të tjera, në Tiranë, në Shkodër, në Berat, siç e përmenda, janë grupet e para pilote. Duhet theksuar, domethënë që ky projekt nuk është vetëm në qytetin e Durrësit, është një projekt i cili po shtrihet në disa qytete të Shqipërisë, apo jo ashtu sikurse edhe ju i përmendët. Po. Gjithashtu, përveç kësaj përpjekje, në bashkëpunim me Qendrën për të Drejtat e Gruas Rome, filluam të kuptonim pak më shumë se si mund të ndihmohen të rritur rom dhe egjiptian të cilët kanë interes të rikthehen arsimit bazë me kohë të pjeshme. Pasi, pavarësisht se kursi është kurs, është më i shkurtër, të krijon një mundësi të marrësh disa aftësi bazë, por nuk të jep një dëftes në fund. Ndërsa ky program i arsimit bazë me kohë të pjeshme është një mundësi fantastike për të gjithë ata të rritur rome dhe egjiptian, por edhe nga majoranca që kanë dëshirë të kthehen edhe një herë studime për të marrë atë dëftesën, sepse pa atë dëftesë e ketë pa mundur të marrësh një patent, gjesh një vend pune, të ndjekësh shkallët e tjera dhe nivellet e tjera të arsimit. Halka të ndërturura mes njëra tjetërës. Eksaktësisht. Dhe kështu që në bashkëpunim me Manjolën dhe me Qendrën e Drejtave të Gruas Rome, janë ngritur grupet e para të cilat po ndjekin arsimin pas me këtë pjesë. Por ndoshta Manjola mund të jap pak më shumë detaje. Pyetja juaj, Manjola, sigurisht Manjola do të na njohë me projektin e shkollës part-time, i cili ka nisur të zbatohet në qytetin e Durrësit, dhe cilat janë pritshmërit nga ky projekt, sipas jush, zonja Vezi? Po, qendra jonë, Qendra për Drejtat e Gruas Rome, ka filluar projektin rritja e nivelit arsimor të nxënësve të rritur rom dhe egjiptian në qytetin e Durrësit tashmë, por ka filluar që prej 2015-s në 4 qytete të tjera, në Tiranë, Durrës, Fushkruj, edhe Berat, dhe tashmë fund është zgjeruar dhe në zonën e Durrësit, Nishtullës këtë vit shkollor. Projekti synon, ashtu se që dhe Mirjeta e përmendi më parë, përveç pjesës së rritjes në nivelit arsimor, synon më shumë për rritjen e perspektivave për punësim të rinjve dhe rom dhe egjiptian. Lindi si një nevojë e vetë komunitetit, e sjell nga ta, pasi tashmë të rinjtë rom dhe egjiptian janë të ndërgjegjësuar, që pa arsim ata nuk mund të kenë një vend në tregun e punës dhe nuk mund të kenë asnjë profesion dinjitoz që u jep atyre mundësinë të ecin dhe të kenë një vend atë që atë dëshirojnë në jetën e tyre. Lindi si nevojë e tyre dhe ne në atë kohë kuptuam që duhet advokoni për këtë gjë. Në bazë të udhëzimit 31 të Ministrisë Arsimit për arsimin bazë me kohë të pjeshme, që është lëshuar në vitin 2013, ishte një udhëzim që shumica e shkollave nuk kishin atë kohë njohuri dhe ne kemi bërë goxha punë dhe unë falenderoj gjithë stafin e shkollave të cilat kanë hapur programin e part-time-it në Tiranë, në Fushkruj, Shkodër dhe Berat dhe gjithashtu Durrësin tashmë, të cilët kanë shprehur gatishmërinë dhe kanë hapur këto klasa dhe punojnë me shumë impenjim me nxënësit rom dhe egjiptian. Bilesë mund të them që kanë krijuar marrëdhënie shumë të mira, duke i inkurajuar më shumë, pasi në fillim ju mund ta imagjinoni një njeri i cili ka lënë shkollën para 13 vjetësh, të kthehet përsëri në bangat e shkollës, pavarësisht vullnetit që mund të ketë, ka atë skepticizmin se si do pritet, por është pritur shumë mirë dhe
ka ecur goxha. Në vit në mbarim të vitit 2015-16 diplomuan, pra morën dëftesën e klasës 9 10 personat e parë dhe janë regjistruar tashmë në përshkollat mesme. Në mbarim të vitit që kaloi 15 të tjerë janë dhe shumica e tyre u regjistruan në shkollat mesme, profesionale ose ka pasur nga ata që kanë dashur dhe të vazhdojnë me nivelin të që të vazhdojnë gjimnazin dhe të kenë mundësi që të vazhdojnë studimet universitare. Përveç kësaj ne kemi parë këtë përqasje jo vetëm e kemi parë në disa drejtime. Unë dua t'ju sjell një rast pozitiv për shembull komunitetin e Fushkrujës, që është një komunitet shumë tradicional dhe janë këta të rinj që ne i kemi të cilët për momentin kanë nivelin më të lartë arsimor. Të tjerët kupton janë në klasë 7, 8, 9 dhe presim që këtë vit të diplomojmë rreth 15 të tyre dhe të vazhdojnë shkollat. Ata shikohen tashmë vërtet si role model në komunitetin e tyre. Ndikojnë pozitivisht në jetën, sepse kjo ka qenë edhe një nga qëllimet që ne kemi pasur. Ndikojnë edhe në rritjen e nivelit arsimor, jo vetëm të tyre, por të fëmijëve të tyre. Ata i shohin si role pozitive. Patjetër, ndonjëherë veprimet e tyre nuk kanë nevojë për fjalë, sepse fëmia shikon prindin që kthehet në shkollë. Ne i kemi të rinj, të cilët disa i kemi dhe prindër, i kanë fëmijët e vegjël, por dhe fëmijët e tjerë të komunitetit në lagjen e tyre i shohin që kthehen në shkollë dhe ka marrë një tjetër dimension në lagje pjesa e arsimit. Them që ne kemi punuar me mbështetjen e projektit të cilin gjej rastin dhe ta falenderoj dhe Roma Education Fund i cili është një tjetër donator i cili na ka mbështetur fuqishëm, është i viti i tretë që e mbështesim, kemi punuar intensivisht edhe me Ministrinë e Arsimit e cila ka pasur gjithmonë vullnetin e mirë për të na pritur. Kemi dërguar rekomandime pasi është një program që sapo ka filluar dhe pa tjetër duhet përshtatur edhe me nevojat specifike që kanë komuniteti rom dhe egjiptian. Disa nga gjërat që janë programi është 3 herë në javë, janë 30 javë në vit, dhe shpeshherë këta janë të punësuar të rinjt, kanë detyrimet e tyre familjare, dhe koha duhet përshtatur si mbas nevojave. Kemi gjetur vullnetin e mirë dhe të stafit mësimor të cilët, dhe mbas ditë vonë kanë pritur nxënësit rom dhe egjiptian atje në shkollë për të mësuar. Ndërkohë ka patjetër ka shumë gjëra për të përmirësuar dhe ne jemi në dialog e sipër me ministrin për disa gjëra të tjera që kanë ardhur si kërkesë. Një nga kërkesat që ka ardhur nga të rinj dhe ne në fakt e kemi çuar si rekomandim te Ministria e Arsimit është që ata të kenë mundësi të kalojnë më shumë se një vit shkollor për ata që pretendojnë që kanë një urit. E përmendi pak dhe Mirjeta, jeta i ka bërë të marrin ca aftësi dhe të cilat i kanë marrë kështu natyrshëm në jetë dhe u jep mundësinë që edhe mund të kalojnë një ose dy klasë më tepër. Patjetër kjo lidhet do ta theksoj edhe një herë fjalën e Mirjetës që arsimi lidhet në shumë mënyrë të ngushtë me punësimin, por jo vetëm me punësimin. Sepse lidhet zinxhir me punësimin, me gjendjen ekonomike, lidhet me shumë gjëra. Dhe ju e dini komuniteti rom dhe egjiptian, niveli socioekonomik është vërtet një nga shtresat më të varfra do thosha në Shqipëri dhe patjetër që këto lidhet. Unë me organizatën dhe me stafin tim i kemi punuar gjithmonë dhe arsimi ka qenë një nga fokusi që kemi më shumë fokusuar për pjekjet tona, pasi është dhe do jetë gjithmonë çelësi drejt integrimit të komunitetit rom dhe egjiptian. Dhe kështu shpresojmë. Unë e theksova edhe pak më parë që pjesë e panelit të këtij emisioni janë edhe nxënës të edukimit part-time për të rritur dhe prezantova Emiliano Elmazin. Emiliano, të lutem, a mund të më tregosh shkurtimisht diçka nga historia juaj personale, pse e keni lënë arsimin e detyrueshëm? Arsyeja ka qenë që unë nuk jetoja do më thamë prindit për arsye sepse prindit punonin dhe mblenin këtë gjyshi dhe kjo ka qenë do më thamë periudhe që unë u largoja nga ata
edhe ato kishin, nga që punonin, një farë kohë e kanë harruar që kanë 2 fëmijë në shtëpi që duhet dëgjonin në shkollë, edhe ka qenë periudha 97, vitin 1997 që ato, vitet e lartë, po, që më kanë regjistruar klasën e parë, kam qenë diku 9 vjeç, që kam qenë në atë shkollë, kam bërë 3 klasë, edhe do më thonë kam kuptuar që kam më dukte vetja më i madhe se nxënësit e tjerë që kam qenë në atë shkollë, sepse isha pak më gjatë se ata dhe kjo më duk vetja do më thonë pandaj kam në shkollën. Emiliano, të lutëm, a mund të rikthehemi pak tek ato vite kaj shumë të largëta? Si ndiheshit, a ishit i diskriminuar nga pjesa tjetër e nxënësve, nga nxënësit, nga bashkëmoshatarët tuaj? Ne flasim gjërësisht për diskriminimin, por mos shumë të besoj atë e ndjeni ju, ose të paktën e keni ndjerë në ato vite, flasim për vite tashmë. Me thënë drejton, ke shkollë ku kam qënë unë, nuk e se kam ndjerë diskriminimin, për asyrë sepse kemi qënë fëmija dhe nuk e kuptonim shumë në atë moshë, por gjatë kohë që jemi rritur, do më thonë, kam kuptuar që arsimi ka qenë një gjë shtysë që unë vazhdoja, do më thonë, dhe duke dhe vetja diskriminim nga shoqëria, që pse kanë qenë të arsimuar dhe nuk u përfshija shumë në këtë fushë, do më thonë, në këtë shoqëri. E qartë. Emilian, çfarë perspektivash mendon se mund të japë përfundimi i arsimit të detyrueshëm? Ju tashmë jeni në një moshë shumë madhore dhe sigurisht që arrini të evidentoni të gjitha arsyet. Arsyet është që unë mund të bëj një shkollë që të kem një profesion të di ku drejtohem, di ku kërkoj edhe për punë, apo për gjërat që mund më duan, do më thëmë. Kjo është. E qartë. Si ndihesh tani që i e rikthyer përsëri në shkollë edhe tashmë me idenë për të përfunduar shkollën? Tashmë ndihemi i motivuar për të vazhduar për para, sepse shkolla është një ardhmje për mua dhe për familjen time që unë mund të krijoj për të ardhmen. Është diçka shumë e mirë, do më thonë, edhe për mua dhe për brezin tim që kanë bërë këtë shkollë. Pra një ardhme më e mirë, e menduar kjo më së shumti për krijimin e familjes, për jetën në vazhdimësi. Mirjeta, cilat janë mundësit që arsimi me ko të pjeshme kryon për vazhdimin e shkollës ose për të fituar aftësit të nevojshme në tregun e punës? Ani, Emiliano, edhe tëftuarit e tjerë janë dëshmia reale, ashtu si edhe rreth 70 të rinjë të tjerë që janë bërë pjesë e këti programit anima, e rezultateve dhe perspektivave që hape për të ardhmen e gjithë këtyre individve. Për Emilianon dhe për të tjerë të ngjashëm si Emiliano, pa mundësia për të përfunduar të pak të në studimet, arsimin e detyrueshëm, është e treguar dhe vërtetuar në përmjet eksperiencave të një pas njëshme të refuzimeve të vëndeve të punës, me cilat ato janë përbalur. Emiliano vetë konkretisht, duke qënë se spikat është një personaj, një individ që ka shumë aftësit të tjera, është shumë i zoti, shumë aktiv, bën për komunitetin, është një lider i vërtet i komunitetit, me gjithë potencialin punëtor, të gjithë të dëshironin të kryoni një vend pune për Emiliano, mendoj. Jam e sigur që pamundësia dhe mos pasja e kësaj të ftese e ka qenë një barierë e madhe për të gjetur një mundësi pune, sepse gjithandej ne jemi dëshmitar që një nga kriteret kryesore të punësimit është paktën të kesh përfunduar arsimin e detyrueshëm. Kështu që shpresoj dhe uroj që gjithë pjesëmarrësit e programit ta mbyllin atë me sukses, ndjekin jo vetëm ata që janë në vitin e fundit, në vitin e 9, por gjithë ata që janë pjesë e programit pavarësisht se janë klasën e 5, atë 6, atë 7, ta përfundojnë atë deri në fund, mos të dorëzohen, pavarësisht vështirësive ekonomike me cilat hasen në njerë, se duhet dalin në punë në mëngjes, që të sigurojnë ushqimin për fëmijët mbas dite, dhe kjo është një angazhim i madh që të shkosh të ndjekësh mësimin 3 orë, 4 orë aty në shkollë pas punës, që e lodhur ke punuar 8 orë të tëra.
është një angazhim, por që nga ana tjetër ka për të krijuar shumë mundësi për të ardhmen e individëve. Me qartë. Le të ndalemi pak tek Denada Kashta, edhe ju Denada jeni nxënëse e edukimit part-time për të rritur. Më trego diçka për veten Denada, ju jeni familjare, keni fëmijë? Po, unë jam familjare, po? Jam martuar, kam 3 fëmijë. Besoj është shumë e vështirë tashmë Denada, ti jesh edhe në shkollë me kohë të pjeshme, ti jesh edhe nënt, kesh 3 fëmijë, është një sfidë. Po në fillim ishte, në fakt unë jam shumë e njohse këtij projektit, sepse unë kam vite që doja ta mbaroja klasën e 9 dhe për shkak të sistemit që nuk filloja dot gjimnazin. Ta. Edhe tani që më erdhi kjo mundësi jam shumë mirënjohëse. Pra Denada ju jeni penalizuar për një çështje tjetër, domethënë është po. Po edhe për shkak për arsye familjare që nuk e kam filluar kur ishte koha gjimnazin. Mm-hmm. Për arsye familjare, por tani jam shumë e lumtur edhe unë dua të inkurajoj të gjitha gratë, edhe burrat, nëna, baballarët që janë të rritur që të vazhdojnë shkollën, mos të kenë turp, nuk është turp, mendoj që është një nder, që njeriu të mësoj deri sa të jetë gjallë, është një nder, mendoj. Denada, le të themi që deri diku ju është mohuar e drejta e shkollimit në thonjza për 1-2-3 arsye. Ju më treguat që keni 3 fëmijë. Çfarë do të bëni për të ardhmen e fëmijëve? Sa do të përpiqeni që ata të kenë një të ardhme ndoshta shembullore, dhe pse jo? Shumë do përpiqem, edhe jam duke u përpjekur. Unë jam në klasën e 9 bashkë me vajzën, edhe do filloj edhe më tej. Do ta mbaroj edhe universitetin. Vajza është bashkë me ju në klasën e 9. Po. Dhe ta interesant. Zonja Evezi, mund të thuhet shkurtimisht të cilat janë rezultatet e këtij projekti? Besoj mund të flasim tashmë për disa. Po, unë mund të them që ne kemi gjithsej rreth 80 të rinj rom dhe egjiptian të mbështetur nga projekti i UNDP-s, i PNUD-it, në Shkodër dhe Berat edhe Durrës, të cilët po vazhdojnë, ndërkohë që kemi edhe në Tiran edhe në Fushkruj, një kontingent tjetër prej 70 pra bëjnë gjithsej 150 të rinj, të cilëve u është dhënë kjo mundësi për të kthyer përsëri arsimit, bazë për të rritur perspektivat e tyre për punësim dhe për të ndryshuar jetën e tyre. Janë të rinj që e kanë marrë me shumë entuziazëm, janë të rinj që po sjellin një model shumë pozitiv në jetën e të gjithë komunitetit dhe po nxisin pra të gjithë komunitetin, pra nuk është vetëm te ky kontingjent 150. Ajo që është rezultati është që dhe është bërë dhe një praktik shumë e mirë tek shkollat, pra janë krijuar edhe mekanizmat, ambientet, gjë që e bën që ky projekt në vazhdimsi t'u japi shanse jo vetëm këtyre 150 personave që ne tashmë i kemi, por në të ardhmen të kemi më shumë, pasi është një gjeneratë e tërë e cila që prej 97-s, siç e tha pak Emiliano më përpara, kanë praktikuar shkollën dhe nuk mundën në atë kohë. Por tashmë janë shumë më mirë të ndërgjegjësuar për ta vazhduar atë dhe plot energji për të marrë një profesion. Zonja Vezi, me sa kuptova, statistikat flasin për një numër të kënaqshëm deri diku. Me informacionet që kam, ky projekt ka nisur të zbatohet në 2016, në Mosgaboj, dhe kemi këto statistika. Po, projekti i mbështetur nga UNDP ka filluar në 2016 dhe janë në 3 zona, ndërkohë që kjo iniciativë filloi si projekt pilot më përpara, i mbështetur nga një organizatë tjetër, të cilën e përmenda pak më parë. Roma Education Fund, kështu që ka pa tjetër janë rezultate shumë të kënaqshme, sepse në 2 vjet praktik janë 150 të rinj, të cilëve u ka ndryshuar e ardhmja. Të nderuar teleshikues, ne do të ndjekim një insert i cili bën fjalë për studentët të mbështetur nga programi i praktikës në punë dhe më pas do të rikthehemi përsëri në studio me të ftuar të tjerë. Jam Luleta Xhaferi, punoj si psikologe në qendër rezidenciale Durrës. Po bëj gati 3 muaj, domethënë, që po e ushtroj të profesion këtu. Kam mbaruar studimet para 2 vjetësh, edhe gjatë kësaj periudhe kam aplikuar nëpër qendra të ndryshme, domethënë,
qoftë kopshtet apo qendra sociale, domethënë, edhe asnjëherë domethënë nuk kam marrë qoftë edhe një telefonat për shkak që nuk je përzgjedhur ose gjithmonë kam insistuar unë që kam shkuar tek zyra dhe normalisht pritet çfarë përgjigje është. Më vjen keq, kemi shumë të zënë me problemet tona dhe thjesht një përzgjedhje asgjë më tepër. Unë nuk arrija dot të gjeja punë për shkakun sepse në radhë të parë nuk është se kisha një eksperiencë. Duke qenë se jam aktiviste në komunitetin në Rom, dëgjova në një aktivitet në lidhje mbi programin e PNUD-it, e cila na jepte mundësi komunitetit të Rom për të ushtruar profesionin e tyre në një institucion të caktuar. Fillimi është gjithmonë i vështirë, domethënë, sa ambientova, domethënë, ambientin plus me diagnozat e fëmijëve. Është një qendër riabilitimi ku kemi fëmijë me probleme të ndryshme sociale, janë të braktisur, kemi me prapambetje të lehtë mendore, ka dhe fëmijë që janë me shërgullime të sjelljes. Kam arritur të marr shumë eksperiencë dhe kjo mendoj që është një mundësi shumë e mirë. Të them të drejtën që të punosh në profesionin tënd, normalisht është një fat. Të nderuar teleshikues, jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të emisionit Horizont, ku po flasim për edukimin çelës i zhvillimit të komunitetit rom dhe egjiptian. Në këtë pjesë të dytë panelit ton i është shtuar zonja Meme Xhaferaj, drejtoresh e përgjithshme e shërbimit social në qytetin e Durrësit. Përshëndetje zonja Xhaferaj, mirë se keni ardhur. Dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit ju. Bashkë me Angela Prillo. Angela, ju jeni studente rome e mbështetur nga projekti ESERE me programin e praktikës në punë me fondet e Bashkimit Evropian. Përshëndetje Angela dhe faleminderit që keni ardhur. Përshëndetje. Meme, pyetja për ju është si është situata e edukimit rom dhe egjiptian në qytetin e Durrësit? Në qytetin e Durrësit, se do t'i referohemi në radhë të parë numrit të popullsisë, ne shohim si rreth 1.6% e popullsisë të bashkisë Durrës është nga komuniteti rom dhe egjiptian. Dhe për fatin e mirë, popullsia e Durrësit e komunitetit rom dhe egjiptian, që gjë që na e bën më të lehtë punën edhe në marrjen e shërbimeve, shërbimet e arsimit apo fushave tjera, po për të ndalë tek pjesa e arsimimit, është e përmbledhur në zona dhe e fokusuara. Nëse i referohemi komunitetit egjiptian, e kemi në zonën e çezmës së ferës pjesërisht dhe të spitalës apo me njësitë e njësia 4 dhe 3 kryesisht. Ndërsa, po t'i referohemi pjesës e komunitetit rom dhe egjiptiani, kemi në zonën e Nishtullës, të Kullës edhe të Gjavzotajt. Kjo gjë na e bën më të lehtë punën dhe për t'i evidentuar si problematikat, apo dhe për të mbledhur të dhënat të cilë. Unë në fakt këtu kam një dokument i cili sa po është hartuar dhe është plani i veprimit për zhvillimin e komunitetit rom dhe egjiptian. Kjo është realizuar në kuadër të mbështetjes të projektit që është fuqizimi social-ekonomik i komunitetit rom dhe egjiptian, i cili zbatohet nga UNDP-a, Kombet e Bashkuara dhe është me financime të Bashkimit Evropian. Dhe në këtë dokument janë disa fusha të përfshira, të cilat janë objektiva dhe ky plan është për vitin 2017-2020 dhe një ndër këto objektiva është edhe pjesa e arsimimit. Nëse do t'i themi në shifra se si është situata, o me që se kam këtë dokument këtu, do t'u ajap konkretisht, duke parë për vitin 2016-2017, ne shofim që kemi 176 rom të cilët janë të regjistruar, gjithmonë bëhet fjalë për arsimin bazë, dhe 694 janë nga komuniteti egjiptian. Por çfarë vrejmë? Vrejmë që jo të gjithë e përfundojnë në fakt të arsim bazë, ka braktisës, dhe këto janë shkaqet krijimi familjeve të hershme nga komuniteti rom dhe egjiptian, pjesa e mentalitetit, vështirësit social-ekonomike, një sër barierash që ne i kemi analizuar në këtë dokument politike dhe për të parë edhe sigurisht edhe perspektivën e ndërhyrjeve, ku një pjesë të këtyre ndërhyrjeve u përmendën nga Marjeta, nga Mirjeta, ku po punohet fuqimisht në qendrën komunitare me programe për të
pasur mundësinë e zhvillimit dhe të vazhdimit të shkollës të ata që kanë vite tashmë që e kanë braktisur, por edhe po punohet edhe me nxënës, të cilët nuk kanë një ecuri të mirë në mësime, me qëllim se edhe mos mbarvajtja në mësimeve është një element të cilët rrit numrin e braktisëve. Pra do punohet edhe me këtë kategori, por paralelisht edhe me ata të cilët tashmë kanë vite që e kanë braktisur shkollën. E qartë. Zonja Xhaferaj, le të ndalemi pak tek statistikat. Domethënë sa përqindje të rinjve të komunitetit rom dhe egjiptian vazhdojnë shkollën e mesme dhe të lartë. Nëse ju i dispononi sigurisht, ne kemi disa të dhëna në fakt. Por edhe ndër vite, tashmë situata ndër vite ka ardhur duke u përmirësuar, po aq më tepër dhe në kuadër të këtij projekti treguesi të gjithmonë vinë në rritje dhe edhe neve në fakt na motivojnë këto arritje dhe këto rezultate që kanë nga ky komunitet. Ka të rinj rom që kanë përfunduar arsimin e lartë ndërkohë dhe që vazhdojnë. Kemi vajza nga komuniteti rom dhe egjiptian të cilët vazhdojnë arsimin e lartë. Ju një pjesë i kishit këtu dhe janë pjesë e panelit tonë. Nëse ne do t'i referohemi në shifra pjesës së arsimit të mesëm, rreth 22 fëmijë rom vazhdojnë arsimin e mesëm dhe 39 janë egjiptian. Ndërsa për arsimin e lartë është 0.3% në fakt janë nga komuniteti rom të cilët vazhdojnë arsimin e lartë. Një shifër shumë e ulët kjo, zonja Xhaferaj, si nuk kuptohet, apo janë ato arsye që ju rënditët pak më parë, krijimi i familjes në një mosh shumë të hershme, ndoshta faktorët ekonomikë? Sigurisht që të gjithë këto ndikojnë, edhe Emiliani pak më parë përmendi që për shkak edhe të situatës social-ekonomike për të mbijetuar kushtet, infrastruktura e këtyre familjeve ndikojnë edhe për të braktisur shkollën. Këto fëmijë pasi një pjesë e tyre punojnë në punë, në situatë rruge, lypin dhe ne po punojmë dhe i kemi prioritet në fakt mbështetjen në programe sociale dhe ne në kuadrë edhe të këti projekti është punuar dhe janë ofruar shërbime edhe në qëndrën komunitare, shërbime të integruara, do thot një qasje multisektoriale ku janë të përfshirë shëndeti, arsimi, pjesa e shërbimeve sociale, duke qënë të gjitha aktorët së bashku dhe me në qëndër familjen. Qka do të thot, punojt paralelisht, por një vëmëndje madhe i është dhënë edhe arsimit parashkollor, i cili është një nxitës kryesor për vazhdimin dhe regjistrimin në shkolla. Angela, unë ju prezentova pak më parë, ju jeni studente rome, a mund të na tregosh pak të lutem në lidhje me eksperiencën tuaj, qëfar mund të flasë, qëfar mund të thuash? Po, pa tjetër, për shëndetje, faleminderit për ftesën. Unë jam në vitë të tretë, dega menaxhim marketing në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës, kur më propozua si punë isha në vitë të dytë universitet dhe isha e përqendruar te kjo pjesë. Mendoja që të mbaroj shkollën dhe më vonë nuk e di ndoshta atë synoja më lartë. Edhe kur më propozua që do kesh këtë pozicion në këtë vënd, do të në qëndrën multifunkcionale në Nishtulla dhe do isha gjatë gjithë kohës në kontakt me komunitetin rom dhe egjiptian, mendova që do ishte një punë që do mësillte probleme me komunitetin, duke qënë se pjesa me e madhe e komunitetin mendojnë që organizatat nuk punojnë për të mirën e tyre, por që unë mund të duke qënë se kam punuar me këto organizata që bëjnë një pun të pareshtur për komunitetin rom dhe egjiptian. Dhe kjo ishte arsyeja që isha pak skeptike në fillim. Por tashmë besoni, gjërat kanë ndryshuar, ju keni një mendim shumë të qartë. Okej, ju falenderoj. Nëse më lejoni dhe diçka tjetër, po me këtë temë, në fakt, gjithmonë në kuadër të këti projekti, për të rritur numrin e nxënësve, numrin e fëmijëve që të frekuentoj shkollën, është punuar fort në mënyrë që për të rritur kapacitetet e strukturave lokale dhe rajonale, në mënyrë që të ketë një qasje sa miqësore me këto komunitete. Në mënyrë që shpesher shteti, strukturat e shtetit, mos të tregojmë shumë burokrat, për shkak se shteti ka sigurisht këto burokracira dhe këto janë prioritetet në fakt që i ka qeveria, që i ka UNDP-a, ne si pushtet lokal, sidomos edhe në vëmendjen e këtij projekti tashmë dhe është punuar për ngritjen e këtyre kapaciteteve
që të mos bëhen barierë në mënyrë që të krijojnë lehtësira për regjistrimin në shkollë, të krijojnë lehtësira për regjistrimin civil, se në momentin që ai nuk është i regjistruar, s'ka se si të përfitojë edhe nga këto shërbime apo gjithë shërbimet e tjera që janë dhe sigurisht që... me fokus mbrojtjen sociale që ka dhënë pagesat në kesh apo dhe në shërbime të tjera të cilat mbulohen në fushën tonë. Po, dhe doja të thosha që nëse do ketë pengesa që në fillim sigurisht që nuk mund të ketë një vazhdimsi të komunitetit rom apo edhe egjiptian. Unë ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj, nuk e di nëse keni diçka për të shtuar Mirjeta, përpara se ta mbyllim. Tani, për ta mbyllur, në fakt, në doja ta vendosim edhe një herë teksin tek ndërlidhja shumë e fortë që ekziston midis arsimit dhe shanseve të punësimit. Pesë skemat ndryshme për nxitjen e punësimit janë hartuar dhe po pilotohen në shkallë vendi, në rezultatit të cilave ka çuar në një shifër për më shumë se 310 individ rom dhe egjiptian që kanë një kontratë pune janë punësuar në shkallë vendi. Këta individ punojnë në sektor të ndryshëm. Qoftë sektor, fasoneri, qepje, rroba qepësi, disa kanë hapur dhe janë duke hapur bizneset dhe aktivitetet e tyre private për gjenerimin e të ardhurave për familjet, ndërmarje pastrimi, ndërmarje publike, ka financier, ka ekonomist, ka mjek. Ndërmjet gjithë këti rangu të gjerë përfituesish, ne si programi kemi kushtuar një vëmendje shumë të veçantë të rinjve të arsimuar rom dhe egjiptian. Për disa qëllime, paralelisht. Në radhë të parë, sepse këta të rinjë janë përpjekur shumë, kanë dhënë shumë nga vetja e tyre, familjet e tyre kanë dhënë shumë për të mbështetur arsimin e tyre për të kulminuar deri në përfundimin e studimeve universitare. Dhe do të ishte një zhgënjim shumë i madh për ata vetë, por edhe për komunitetet nga të cilat këta të rinjë vinë mos punësimi i tyre. Dhe nuk do të ndikon të mëtej në motivimin e të tjerë të rinjve për të ndjekur arsimin. Pra ne është me shumë rëndësi që të rinjë të rom dhe egjiptian të cilët janë të arsimuar të promovojnë, të jenë në fokus në gjitha politikave të qeverisë për punësimin e tyre. Dhe pra ndajnë i targetuam ekskluzivisht ndërmjet këtyre 310 të individve të cilët janë punësuar, 20 janë të rinjë rom dhe egjiptian të diplomuar ose në proces të studimeve universitare, si që është edhe rasti i Angelës. Sepse pikërisht këta të rinj shërbejnë si modele për komunitetin dhe në filozofinë e projektit ton është shumë e rëndësishme që vetë zhvillimi i komunitetit të merret në dorë dhe të drejtohet nga vetë komuniteti. Komuniteti të udhëheqë, të planifikojë, të drejtojë politikat që merren dhe adresojnë nevojat e komunitetit. Sepse vetë komuniteti e di shumë mirë se cilat janë hallet dhe e di mënyrën se si do të funksionoj zgjidhja e halleve dhe problematikave të komunitetit. Midis këtyre 20 të rinjve që unë përmenda, mbi 10 për tyre janë pritur, mirë pritur nga institucionet publike, se që është rasti i bashkisë Durrësit, shërbimi social shtetëror, në qendra rezidenciale, dy kanë qenë mjek, rastet më suksesshme kanë qenë ato të profesionit të infermierve, të dy infermierët që kryen praktikat e punës në institucione të shëndetësisë, të dy infermierët u punësuan me njëherë pas përfundimit të programit të praktikave dhe kanë një kontratë të mirëfillt pune. Njëra, një re është në Shkodër që është punësuar në maternitet, një tjetër e re është punësuar tani më nga spitali rajonali i Lushnjës dhe janë raste të sukseshme që vërtet na bëjnë krenar, do me thënë, ne si projekt. Shërbimet që këto të rinj kanë ofruar janë ndërdisiplinore. E theksoj këtë për të treguar që brenda vetë komunitetit ka shumë potencial. Janë të rinj që kanë ofruar ekspertizën e tyre në fushat të menaxhimit financiar, në fushat të jurisprudencës, në fushën e kujdesit social, të shërbimeve për grupe në nevojë, të rinj që kanë dhënë shërbimin dhe kontributin e tyre për të moshuarit, në qendrat e kujdesit për të moshuarit. Dhe që jo vetëm janë pritur nga këto institucione, pasi kanë qenë të mbështetur nga programi praktikave në punë,
por në 80% të rasteve ekspertiza që këta të rinj kanë ofruar në këto vende pune ka qenë jashtëzakonshme, jashtëzakonisht e vlerësuar pozitivisht nga drejtorat dhe nga supervizorët e tyre, saqë kemi marrë letra zyrtare për kërkesë për shtimin e kontratës në pamundësi që institucionet menjëherë të merrnin në punë dhe të hapnin vende vakante pune për të punësuar këta të rinj pas përfundimit të ekspertizës të kësaj praktike pune. Siç është i tillë është edhe rasti i Angelës që institucioni është shumë i kënaqur me punën që ajo ka ofruar atje, kështu që gjasat e saj për punësim tani më sigurisht janë shtuar. Pasi pjesa më e madhe të gjithë të rinjve nuk kanë pas ndonjëherë ndonjë eksperiencë më parashme punësimi. Kjo ka qenë eksperjenca e parë e punës për ta. Dhe jemi të sigur që ka për t'ju dhënë një dorë shumë të mirë dhe do t'i rrisë shanset e tyre për integrim në tregun e punës. Dhe shpresojnë. Jo, kjo ka vlerë shumë edhe për ne si pushtet vendor në fakt, e shohim në teren, është rrit më shumë besimi në ofrimin e shërbimeve për pushtetin vendor dhe qasja dhe ofrimi këtyre shërbimeve nga vetë komuniteti rom, sigurisht që afron më tepër pranë këtyre qendrave dhe shërbimeve edhe anëtarët e komunitetit rom. Qartë. Dhe egjiptian gjithmonë. Zonja Xhaferaj, edhe diçka të fundit për të shtuar? Ok, me që se unë, si shtash, kam një dokument i cili është bazë për pushtetin lokal në Durrës, është dokumenti i plani i veprimit për zhvillimin e komunitetit rom dhe egjiptian, i cili është hartuar me mbështetjen e këti projekti, por është kontribut i shoqërisë civile rome, i vetë komunitetit rom dhe gjithë aktorve të tjerë, të cilët japin kontributin për zhvillimin e komunitetit, ku janë fusha të përcaktuara një ndërtosh arsimi, punësimi, shëndeti, aksesi në drejtësi e pjesa e mbrojtjes sociale, strehimi, infrastruktura, janë një sërfusha që janë objektiva të këti plani veprimi, i cili është për vitin 2017-2020 dhe për të qënë dhe për të rritur transparencën se si pushteti vendore ka zbatuar këtë plan veprimi, mirë do të ishte që të bëhej pjesë e këti monitorimi media dhe aktorë të tjerë që operojnë në Durrës. Të nderuar teleshikues, kemi arritur në fund të emisionit, unë ju falenderoj për vëmendjen e kushtuar, shihemi në puntata të tjera, bashkëmirupafshim.